Ne kemi bërë e provuar çka kemi dashur. Ne kemi hedhur për të ëndrrat, duke preferuar në vend të tyre industrinë rënd të njëri tjetrit. Ne kemi dhënë mirëseardhjen depresionit dhe thirrjeve të ranojave, zakonin e pamundur për të thyrë. Dhe tashmë ne jemi këtu, duke ardhur këtu si për borxh. Asgjë nuk është grabitur, asgjë nuk është premtuar. Ne nuk kemi zemër ose fali hynore. Jo vend për të ikur, jo arsye për të qëndruar.